Mbrëma. Përshëndetje. Faleminderit që i jeni me ne në klientët e përdrejtë, edhe pse kishim parashikuar të ishit në studio sot, po sigurisht keni mirë kuptimin ton që kuptoj, po për momentin jo, do vija me shumë kënaqësi, po për momentin kemi një informacion që një pjesë e protestuesve janë marrë forcërisht, janë shoqëruar në komisariate. Kemi raste të protestuesve të plagosur nga policia, që edhe janë ndjekur, nuk e dini se keni patur mundësi të merrni një video të një prej protestuesve tan në redaksi, e nisëm pak më parë. Video në tuaj nuk e kemi akoma, po kemi informacione zyrtare nga policia të cilët thonë, deri tani vetëm një person është shoqëruar, është zyrtare kjo, pas taj sigurisht ju keni informacione tuaja. Po sigurisht, është e njëta polici që lufton krimin dhe ka kriminalitet në kryet Ministrisë Brëndshme dhe Policisë Shtetit, të emruarit e grupit të trafikut, drogës, Shiakut edhe Durësit, dhe e dini vetë historinë, Fatmir Xhafën që e ka vllajën trafikant droge dhe që burgun për të po e bën Ervin Saljani, deputeti i opozitës. Sajmir Tahirin e ka patur ministër të brendshëm, trafikantin ndërkombëtar drogës, edhe kjo polici na jep njoftime zyrtare, që ta dinë qytetarët se për kë flitet. Okej, okay, sipas jush sa persona janë ndaluar deri tani, sa të arrestuar kanë, nëse ka sipas jush gjithmonë, se si thash. Po kemi informacion që është bërë në momentin e fundit gjatë po. Gjatë momentit që është shkuar në fund ke parlamenti, ku janë sulmuar me gaz lotësjellës në mënyrë të habitshme pa patur asnjë reagim protestuesit, sapo janë afruar në fakt drejt sedis kuvendit, ka patur një sulm masiv nga forcat e policisë shtetit për të goditur qytetarë dhe për t'i marrë dhe për t'i shoqëruar. Aktualisht kemi dhëna që janë shoqëruar disa persona, disa protestues, por nda jam në këto momente në selisë do më duhet konfirmoj emrat gjithë qytetarët në mënyrë që dhe ne të kemi një reagim zyrtar. E kuptoj, Këllishi, flasim pak për protestën sot. Çfarë e konsideroni? E konsideroni në sukseshme? E konsideroni të shumët në pjesëmarje? Nuk ka lidhje pjesëmarja, se sheshet për erë Partia Demokratika dhe opozita i ka patur plot, sa erë kemi patur protesta, është hapi i parë i mosbindje civile. Nga sot, qytetarët janë në mosbindje civile dhe nga sot ka nisur valja e protestave që kemi paralajmëruar prej kohësh dhe ka nisur realisht mosbindja civile. Aktet e sotme janë asgjë në raport me atë që ka e pret këtë mazhorancë. Protesta edhe ajo që ndodhi para selisë Partisë Socialiste është një goditje me pambuk në raport me çfarë pritet të ndodhë nëse nuk reflekton kjo qeveri, dhe sigurisht në momentin kur goditet burgosen deputet të opozitet se denoncojnë krimin dhe trafikun, mbahet i burgosur dhe izoluar kreu i opozitës pa fakte, pa prova, pa akuzë, vijon të goditet në mënyrë permanente opozita, pa diskutim kjo protest që ka ndodhur sot do të përshkallëzohet në ditët dhe javët në vijim. Kjo ka qenë vetëm akti i parë dhe ka qenë vetëm kapitulli i parë i protestave. Akti i parë, i ditë i cili do jetë? Do të njoftoheni shumë shpejt. Ne sa po kemi falenderuar në një komunikim zyrtar, sekretari i përgjithshëm zoti Noka ka falenderuar pjesëmarrësit edhe protestuesit që ishin ende dhe janë një pjesë prezent në selinë e Partisë Demokratike, por në ditët në vijim ne do të njoftojmë protestën e radhës dhe reagimin e radhës. Nuk është e thënë që do të jetë në formatin e një proteste tradicionale, por po shqyrtojmë shumë formatet ndryshme të reagimit qytetarëve dhe të mosbindjes civile. Por si që keni parë dhe sot, mosbindja civile ka filluar. Këllici, një pyetje nga Arjon Sulej që kanë në studio. Përshëndetje, zoti Këllici. Ju thoni... Përshëndetje. Ju thatë që do tjetë aksioni i radhës ose etapat tjetër e mosbindjes civile në javët në vazhdim dhe muajt në vazhdim. Qytetarët të angazhuar apo jo, kanë një pyetje dhe kanë një pyetje të drejtë për drejtë dhe shumë të rëndësishme për t'ju bërë juve në lidhje me atë që nëse nuk ndodh ky vazhdim i protestës, ky vazhdim i mosbindjes civile. Atëherë si do raportohen ata, se kjo është një çështje besueshmërie, si do raportohen ata me opozitën, sepse precedentet nuk janë në anën tuaj. Pra, e kam fjalën kur
kur e premtoni atë gjë, duhet jemi shumë të sakt dhe shumë eksplicit se kur do të ndodhë. Precize kisha fjalën. Pyetje me shumë vend, patjetër pa diskutim që protesta do të përshkallëzohet. Nuk është e thënë që protesta do të vijojë vetëm të bëhet në sheshe dhe në rrugët e kryeqytetit. Protesta do të zhvendoset dhe në sallën e parlamentit. Protesta do të zhvendoset dhe para Parlamentit Evropian. Protesta do të zhvendoset dhe para Komisionit Evropian. Protesta do zhvillohet aty ku ka partner, qoftë vendas apo të huaj, që duhet të informohen për realitetin në cilin ndodhet sot Shqipëria. Sot vendi ynë ndodhet në një regjim, Shqipëria është e kthyer në një narkoshtet, narkoshteti i parë i Evropës që është Shqipëria drejtohet nga kreu një karteli droge që ka dhe vllajin trafikant droge që është Edi Rama, dhe për këtë arsye, unë e kuptoj atë që ju thonit, çështën e besueshmërisë. Opozita është e vendosur Partia Demokratike të shkojë në luftë totale, në betejë frontale, sepse nuk ka më kuptim që të shkojmë në votime dhe jo në zgjedhje për të siguruar disa mandate parlamentare dhe për t'i dhënë oksigjen Edi Ramës dhe për t'i dhënë një mandat katërt Edi Ramës. Ky vend o do ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, o qytetarët do vendosin të lirë vetë kë duan të votojnë ata, ose zgjidhje tjetër nuk mund të ketë. Jo, më fal, ka zgjidhje tjetër. Zgjidhje tjetër është që ju të futeni në zgjidhje me këtë qeveri. Se edhe Berisha këtë thotë që qeveri teknike, do me Edi Ramën nuk ka zgjidhje, ne do arim qeverin teknike, por zgjidhje nuk i bojkotojmë. Ju do futeni në zgjidhje në qofë se nuk ka qeveri teknike? Zoti Sulo, duhet të jemi sinqert me ty 100%. Ne ja kemi pamundësuar Partisë Demokratike bojkotin e zgjedhjeve. Pikërisht. Pra duhet kuptoni kaq. Ne vitin e kaluar, për shkak dhe të një vendimarrje të kuvendit të prillit të vitit 2022, kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, në cilin u miratua një rezolutë në mënyrë unanime, ku dënua përjetësisht le të themi bojkoti i zgjedhjeve, për shkak dhe të asaj që ndodhi në 2019-ën. Dhe është sankcionuar tashmë në statut që Partia Demokratike nuk bojkoton më zgjedhjet dhe nuk djeg mandate, ne pa diskutim nuk i shmangemi asnjë procesi zgjedhor. Për këtë arsye dhe vitin e kaluar kur Edi Rama i vodhi vulën, logon, simbolet dhe të gjitha atributet që i takojnë Partisë Demokratike si forca më e madhe opozitare me vendim gjykate nga gjykatës të kontrolluar prej tij, sërish Partia Demokratike nuk i bojkotoi zgjedhjet. Unë kam qënë vetë kandidat. Kemi yrë në zgjedhje pa padur numrues në gjysmën e tavolinave, pa padur komisioner, pa padur fondet që takojnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pa padur minutazhin mediatik që ta jep shteti, ta jep ligji kodit zgjedhor, pa padur simbolet tona, vulën, logon, pa padur asgjë. Dhe kemi marrë mbi gjysmë milioni votash. Pra kjo është e pa diskutueshme. Ka disa pyetje nga studio, Kulliçi. Për të arritur